Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri komentoi shpërthimet e ndodhura ditët e fundit në vend që kanë tronditur opinionin dhe besimin e qytetarëve tek strukturat e policisë. Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Tahiri deklaroi se sulmet janë një kundërpërgjigje e krimit ndaj goditjes që po jep shteti atij. Nuk ka asgjë për tu habitur që krimi të reagojë kundër përpjekjes tonë për të luftuar botën e krimit. Dhe kjo do të thotë që ne jemi në rrugën e duhur, siç do të thotë që përfaqësuesit e botës krimit nuk gjenin asnjë shteg që të bashkëpunojnë apo të negociojnë me policinë e shtetit apo me instancat qeveritare. Unë e kuptoj që fenomene të tilla si shpërthimi eksplozivëve ka pasoja të menjëhershme në tronditjen e besimit publikut. Por sot, unë e them pas një droje, Shqipëria është një vend shumë më i sigurt se ç'ishte dje. Ministri tha se për këto raste, hetimet e policisë dhe prokurorisë po vazhdojnë dhe shumë shpejt përgjegjësit do të dalin përpara drejtësisë. Tahiri foli edhe për rrezikun që i ka noset vendit nga ekstremizmi dhe për betejën me të. Është rritur përpjekja e shtetit, është rritur përpjekja e shteteve për të luftuar këtë fenomen që deri dje edhe nuk njihte vëmendjen e duhur. Ne kemi provuar që në Shqipëri pas procedimeve penale dhe arrestimeve të vitit kaluar ka njohur një frenim të dukshëm fenomeni i organizimit dhe dërgimit të qytetarëve shqiptar në Siri apo në vende ku ka konflikt të natyrës ekstremiste apo të terrorizmit. Ministri i Brendshëm komentoi dhe aksionet e policisë kundër kultivimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike. Situata në cilën gjendëm vendin lidhur me kultivimin dhe trafikimin e lëndëve narkotike nuk mund të degradonte aq shumë nëse nuk do kishte më pak ta mbylljesysh nga ata që qeverisin deri dje vendin. Nëse këta që thoni ju do kishin bërë detyrën, Shqipëria nuk do ishte këtu ku është. Dhe nuk do kishim trashëguar atë nivel të madh të kriminalitetit, të përhapjes kriminalitetit në raport me popullsinë dhe të kultivimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike. Këto deklarata Tahiri i bëri në një intervistë dhënësit e Amerikës në Washington, ku ndodhi në një samit 3 ditor kundër ekstremizmit.